Bismillahirrahmanirrahim Muaj i Ramazanit apo i agjerimit është musafiri cilë na viziton një her në vit dhe me vete siel shumë begati siel shumë mirësi nga më të ndryshmet është një shkollë është një trajnim nga i cili besimtari duhet të merë mësim është një trajnim për vetëdisim për ngritje, për disiplin për adhurim e të tjerë Ky trajnim një mujor me bi 500 orë obligative është begati nga ana e Allahut të Plotfuqishëm për të qenë nga të sukseshmit dhe në fund të tij për të dalur dhe për të arritur kënaqësinë e Allahut dhe vetdijen e dhuruar nga ana e Allahut të Plotfuqishëm. Agjerimi i muajit të Ramazanit promovon një vetdije. Vetdije që ky muaj i shenjtë na bën të dalim me një rezume të vetme, që në fund të tij të dalim nën në moton Në fund të këti Ramazani duhet të jem mëj mirë sa që kam qenë në fund të Ramazani të vitit të kaluar. Për atë, fryma e muaj të begat të Ramazanit është ngritja e vetëdijes drejt përmirësimit, drejt edukimit, adhurimit, mëshirës, durimit, devotëshmëris, apo afrimit të Allahu i plotë fuqishëm. Êshtë shumë interesante se kur Allahu Gjellëshanuhu bëri klasifikimin e njerëzve pasi i kryoj ata, Këtë klasifikim nuk e bëri asë për nga aspekti i racës, asë për nga aspekti i gjinisë, asë për nga aspekti i njyrës së tyre. Por Allahu i Plotfuqishëm në Kur'anin Fisnik thot, më i miri për ju është ai i cili është më i devotshëm. E si mund të arrihet devotshmëria në këtë muaj të begat? Natyrisht se i gjithë muaji është devotshmëri, vet agjerimi në këtë muaj është devotshmëri në vete. Allahu i Plotfuqishëm në Kur'anin famlar thot, o ju besimtar, u është bër obligim agjerimi juve, ashtu siç ishte obligim edhe i atyre që ishin para jush, në mënyrë që të bëheni të devotshëm. Agjerimi është ndër adhurimet e vetme që shpërblimin për të e di vetëm Allahu Gjellëshanu. Allahu i plotfuqishëm në një hadith këtë si thot, illa saum, e saum u li, wa en e dziu bihi. Përveç agjerimit, agjerimi thot është për mua dhe vetëm unë di si ta shpërblej atë. Kras agjerimit, ky mua i begatëshëm mund të të ngërthej në vete edhe disa cilësi dhe specifika që nuk janë në muaj të tjerë. Ndër cilësit apo specifikat kryesore të këti muaj i krahës është Kurani famlart dhe është realisht thesari kryesori ngritjes vedijes së këti muaj. është zbritja e Kuranit. Allahu i plot fuqishëm, Kurani në fisnik, që është doza kryesore e ngritjes së vedijes, e zbriti në këtë muaj. Dhe jo rastisht edhe fjalla e par e zbritur në këtë konglomerat hynore, është ledzo, mëso, studio, hulumto. Po ashtu, specifik tjetër kemi natën e kadrit, kjo natë që është më e vlefshme se një mi muaj dhe që në argumenton edhe këtë kurani famlartë, e kemi syfyrin dhe iftarin. Allahu i plot fuqishëm i ka begatuar këto dy kohra. Muhammed Mustafaja alayhi salatu wa thot hani syfyr për arsye se në të ka begati, kurse në lidhje me iftarin thot se agjëruesi i ka dy gëzime. Gëzimi i parë që është më i vogël është iftari kur ai bën iftar dhe gëzimi i dytë më madhor është takimi me Allahun xhelleshanuhu. Specifik tjetër është edhe namazet e taravive që janë fryma e bashkimit të besimtarve për një qëllim të vetëm afrimi të Allahu Gjellëshanuhu. Specifik e Ramazanit është edhe hapja e dyjerve të gjenetit dhe mbyllja e dyjerve të zjarit. është i tikafi që gjindet në dhjetë ditëshin e fundit të këti muaj të begat dhe që është një sunet i profetit Alehi Selatu e Selam, po ashtu e kemi edhe Sadekatul Fitrin dhe e kemi edhe Fitr Bajramin. Fitr Bajrami është festa që ne mund të themi se muaj i Ramazanit është muaj i vetëm me përplot obligime dhe me plot adhurim që në fund përfundon me fest. Për atë, si rezume e gjithë kësaj mund të themi se Ramazani është drita e vedijes e cila ndryqon shpirtin e besimtarit për gjatë një muaj të plot. Në fund, e lusim Allahun e madhrishëm që të na mundësoj të dalim prej Ramazanit me gjunahet të falura dhe me vepra të pranuara. Amin, wassalamu alaikum, wa rahmetullahi, wa berekatuhu.